NATO ka njoftuar se po planifikon të ndërtoj zonat të vëzhgimit në vendet antare që gjenden në pjesën lindore të saj që më parë njej si perdja hekur. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Anders Fogh Rasmussen gjatë një interviste për gazetën britanike The Guardian ka thënë se situata kërkon pranim më të dukshme të NATO-s në lindje. Rasmussen ka thënë se forcat e NATO-s do të jenë të pranishme në mënyrë rotative me qëllim që cilido agresor potencial të kuptojë se çfarë do të thotë të sulmojë një vend të NATO-s. Ai ka thënë se iniciativa do të përfshijë pozita furnizuese për të forcuar aftësitë reaguese të NATO-s. Polonia dhe tre vende baltike, të gjitha vende anëtare, kanë përthirrje për pranim më të fuqishme të NATO-s pas ndërhyrjes së Rusisë në Ukrainë dhe aneksimit të Krimes. NATO momentalisht ka një shtab në Szczecin afër Bregdetit Baltik në Poloni.